Do doja të ndaleshim shkurtimisht për shkak të minutazhit në pjesën e katërt, tek dosja e ish deputetit Partisë Socialiste Jurgis Qyrbja, ai është marrë ditën e djeshme nga prokuroria e posaçme në pyetje, pasi akuzohet për shitje të sekretit shtetëror dhe konspirim të operacionit të policisë Durrësit dhe bashkëpunimi me persona të grupeve kriminale për siguruar votën e qarkun e Durrësit për zgjedhjet parlamentare të vitit 2021. Por, ashtu siç do kusht tjetër ka mbështypjen, edhe zoti Qyrbja ka mohuar përpara prokurorëve të posaçëm që ai ka qenë përdorues i aplikacionit SkyCC. E nis shkurtimisht me ju avokat për të vazhduar dhe për të zgjeruar pak më tej edhe me softën. Po. Nuk pranon. Interesant është kjo, e pritshme. Në shkuptim, e pritshme në aspektin profesional, po unë e pritshja. Edhe shumë shkurtimisht edhe për arsye të kohës, po po patjetër. Pse? E para, jemi në momentet e para hetimore dhe aty komplikohet me goxha persona të tjerë, me kakafodër. Pra, nëse ai pranon, po themi, de facto, përveç së de jure, pranohet edhe, po themi, ky lloj bashkëpunimi me persona të tjerë. Okay. Pra, dalin dhe persona të tjerë këtu. Pra, i përfshin dhe të gjithë të tjerë. Absolutisht, pra, nëse ai pranon që e kam bërë këtë bisedë me një person. Por çfarë po ndodh? Debati më i madh që po bëhet kohët e fundit, paktën, jo vetëm nga SPAKU, gjykata shtetuese, por deri diku gjykata evropiane ka dhënë edhe një vendim, i cili është për të parë, po unë jam i bindur që do duhet të zbatohet edhe tek ne. Nëse këta përgjime fatikisht janë në nivelin e indiceve që mund ta çojë tek prova apo janë në nivelin e provave të mirëfillta që mund konsiderohen në gjykatë. Që tashmë besoj që jemi drejt të konsiderimit të si prova të mirëfillta. Dhe deri në këtë moment unë besoj që edhe Qyrbja nuk mund të shprehet, duke pas parasysh se nuk e di nëse këta përgjime do të jenë apo nuk do të jenë provë. Është tjetër gjë indice dhe më pas do shikojmë kush kanë qenë pasojat e këtyre indiceve ose të asaj çfarë është diskutuar. Kjo është dhe e treta që është akoma më e rëndësishme sepse pjesa në listë ose më themi mohuese që ky ka në këtë moment të parë hetimor nuk është po themi që ai humb shansin procedural që ky në një moment të dytë pavarësisht se nuk e pranon tashmë derisa të përfundoj procesi mund të mbajë qëndrim me akuzën. Edhe në gjatë procesit. Dhe fundit, edhe nëse ai kërkon gjykim shkurtuar, nuk do të thotë që pranon fajsi dhe pranon, po themi, këta të qenësishme bisedat apo përdorimin e SKCC. Sepse të pranosh gjykimin shkurtuar nuk do të thotë pranosh fajsin, por thjesht në aspektin procedural që ti pranon që çështja mund të zgjidhet në atë gjendje që janë aktet, ashtu siç janë, në ato akte, në ato prova, mund të gjendet fajësia apo pafajësia e personit. Pra, kështu që për mendimin tim, me ato prova prokuria mendon dhe gjykon që aty është fajësia e personit tim apo të pandehurit, po ashtu dhe vetë i pandehuri mund të kërkojë që thotë në ato prova që janë, në atë gjendje që janë aktet, provohet dhe pafajësia e tij. Kështu që por ama e ka akoma mjetin procedural deri në momentin e fundit për të parë se çfarë do ndodhë me këto përgjime në kuptimin e proceseve të tjera që mund të jetë paralele për të parë nëse do konsiderohen provë më fillt po apo jo. Sidomos në procesin, po themi kryesor që është ai i Pëllum Gjokës, që kanë kërkuar avokatët e tij. Që avokatët fatikisht e kanë kërkuar një gjykatë kushtetuese dhe këtu do shikojmë se çfarë do ndodhë. Është qartë. Softa, kjo është një dosje e nxehtë. Kur e mendon? Si keni parë këtë bashkëpunim të një deputeti me element kriminal apo element kriminal të cilët kanë bashkëpunuar qoftë edhe me policinë në raste të tilla? Shko, është vërtet dosje e nxehtë dhe deri diku për mua është shumë domethënëse nëse të gjitha ato akuza, sepse është ende në hetim, pra të gjitha ato akuza do të vërtetohen dhe do të kemi prova të cilët kanë jo vetëm bashkëpunim midis personave me nivel lartë shtetëror, siç ka qenë drejtuesi i hipotekës ai, apo sot deri vonë deputet në Ligjvënës në Parlamentin Shqiptar, shpërdorimi i funksionit duke dhënë shitur në drejtim të grupeve, por më shumë se gjitha këto është ajo që ne themi, nëse ky ka ardhur me vota të blera apo të investuara nga ata. Sepse do thosë nuk kemi një vullnet politik të zgjedhësve lidhur me qëndrimin politik, por kemi zgjedhje që vjen për shkak të aktivitetit kriminal, duke i kthyer dhe duke i përkthyer këta në ndryshime ligjesh e tjerë. Dhe nëse kjo vërtetohet, 6000 vota që ai ka marr, nuk janë vota reale, dhe nëse kemi edhe të tjerë të përfshirë në këtë, do të vëmë ndryshim zgjedhjet. Pa shkuar tek vota një herë për ta vendosur në listë, në
Po të vendos pestin këtë për nxerë shtatit. Po, fillojmë faza e parë, kjo është e dyta, dakor. Një mekanizëm të frikshëm që tregon se si menaxhohet vota. Mund menaxhohet vota. Dhe ajo që mund të vrasësh në një demokraci është është vota. Absolutisht. Që aty bëron diçka, bëron institucione, diçka tjetër nuk funksionon. Do ndryshojmë diçka, softa nëse do kemi edhe këta drejtorë. Jam vendosur drejtorët e përgjithshëm policisë së shtetit, një pjesë, nëse na kujtohet element policisë, zyrtarë kanë dalë në përgjime. Softa ka qenë optimist fatikisht në lidhje me këtë lloj procesi. Që unë kam qenë tek personat të cilët kanë integritet. Kanë dalë në mënyrë publike në fillim në të gjitha këto emisione duke thënë dy element. Drejtori i përgjithshëm i policisë duhet të zgjidhet jo më pak se tre kandidatë dhe kandidimi ose me emër, por mund të jetë me platforma. Dhe e dyta, që drejtori të zgjidhet nga me votën në parlamentin shqiptar dhe të dekretohet nga presidenti ashtu sikur se është prokurori, avokati i popullit e tjerë. Pjesa e parë është realizuar me ndryshimet ligjore, ishte një garë, gara patjetër është kuptim plot, mund të gjykojmë ishte e parajgjykuar, e parashtruar e tjerë. Është perfekte studie. Por unë mendoj që është hapi i parë, si fazi i parë duhet ta përgjojmë, por diçka mund të ndodhet duke pas parashtyrë zgjedhjen e zotit Dumani, kur ajo garë atje ishte përbar medjeve, do ishte e mirë edhe ne ta kishim këtë gjë, që ai konkurim midis drejtorëve të shikonin me artikulimin, mënyrën se si flisin, platformën, që ta bën jo vetëm thjesht më të besuar, por të krijojnë një lloj perceptimi ndryshe që vërtet kemi një konkurim të tillë. Megjithatë, është një gjë për ta përgëzuar dhe unë jam të optimist që kjo do të sjellë të paktën një ndryshim në mentalitet që nëpërmjet garës ti mund të bësh një ditë drejtor. Për të kësaj, kjo e dikur do të drejtor që nuk do kemi më kur ne nuk do merrem më me policinë. Kur nuk do merrem me policinë, me drejtorin, kush është drejtori gjithë, merrem në Itali për kush është drejtori. Ashtu që di një zgjidhje. A nuk e di njëri? Atë ditë kemi bërë shkëputjen e policisë. Kemi policinë që duam. Me qartë.